Përshëndetje të gjithëve të nderuar televizionistë nga edicioni i orës 16, ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor të lajmeve. Surpriza në listat për deputet të partive për zgjedhjet e 25 prillit në PS, mbeten jashtë disa figura të vjetra ndërsa u besohet më shumë të rinjve pastrime edhe tek demokratët. Një në katër persona që testohet rezulton i infektuar me COVID-19, sipas epidemiologut Artan Simaku ka filluar të ketë një rënje të lehtë të prekurve, ndërkohë që mbi zotrojnë moshat e reja. Bruxelles vendos të lështoj dhe 11 milion euro për financat shqiptare në mënyrë që të përshpejtohet procesi i vaksinimit për para sezonit turistik. BE planifikon gjithashtu të japë Shqipërisë edhe 90 milion euro nga totali për 180 milion për rimëkëmbjen ekonomike. Vaksina Sputnik së shpejti do të prodhohet edhe në Itali. Kjo është marrëveshja e parë evropiane e arritur deri më tani. Prodhimi do të zhvillohet nga një firmë italo-zvicerane afër Milanos dhe deri në fund të këtij viti do të fabrikojë 10 milion doza. Pandemia shton sasinë e ushqimit që shpërdorohet vetëm në një vit, janë miliona ton produkte që kanë shkuar dëm, ndërsa ishin ende të konsumueshme. Dhe ju njohim tani më qërësisht me materialet e përgatitura të ndërruar të rishikues. Në listat e paraqitura nga Partia Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit nuk figurojnë disa nga emrat e njohur të socialistëve. Nga ana tjetër, drejtuesit e qanqeve dhe disa nga figurat e njohura të kësaj partie janë vendosur në limitet e objektivave për mandatet që duhen siguruar. Surpriza të minutës së fundit ka rezervuar lista e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste. Në këto zgjedhje, kryesocialiste Edi Rama ka rrezikuar me drejtuesit e qarqeve, duke i vënë ata në kufirin e fundit, ose siç preferoja i ta quante, në vijin e zjarrit, aty ku pasiguria për të marrë mandatin është më e madhe. Vetë Rama është renditurriteti në listën e qarkut të Florës dhe poriteti në listën e Durrësit. Në të dy qarqet, PS ka marrë nga 8 mandate në zgjedhjet e kaluara. Po ashtu Gramoz Ruçi, kryetari i kuvendit, ka rrezikuar duke u renditur i 10 në Fier. I teti është renditur edhe kreu i grupit parlamentar të PS-s Taulënd Balla në Elbasan, ku Partia Socialiste në zgjedhjet e kaluara ka fituar 7 mandate. E kjo taktik duket se nga kryesocialisti Rama është justifikuar me objektivin që ai u ka vënë drejtuesve dhe deputetëve. Ne kemi objektiv bazë që të arrim 78 mandate dhe objektiv maksimal 88 mandate. Pas i caktoi të parat në listat e kryeqytetit inxhinierin Lulita Bozo dhe mjeken Ajada Çomo, një tjetër lëvizje papritur ka ndodhur me emrat e ministrit për diasporën Pandelim Majko, i cili u renditi 19 në Tiranë, ndërsa 23-ti ndodhet ish ministri Fatmir Xhafaj, një pozicion ky që nuk e rendit atë në listën fituese. Mimi Kodheli gjithashtu renditet në një pozicion jo të favorshëm për ta bërë atë fituese, e 21-ta në listën e Tiranës. Blerina Gjulameti nga Tirana do të kandidoj tashmë e dyta në Korçë, po e papritur ishte edhe lëvizje e Olta Xhaçkës. Nga drejtuese politike e Dibrës, ajo shkon e pesta në Korçë, ndërsa ministri i mbrojtjes Niko Peleshi renditet i gjashti. Në Shkodër PS-i rikthen të dytin Paulin Sterkajn. Nga listat janë përjashtuar emrat si Ditmir Bushati, Sander Leshaj, Anastas Angjeli, ministra Elva Margariti, Sadria Bazi, Elona Gjebreja, Adnor Shameti, Senida Mesi apo Musa Ulqini. Ndërsa nga opozita parlamentare në listën e PS-s janë disa: Halit Valteri në Tiranë, Nimet Musaj në Fier, Kledi Qama në Berat, Ylli Sheu në Tiranë dhe Enver Roshi në Elbasan. Lurzim Basha e ruajti traditën e krijuar që në vitin 2017 duke i depozituar listat e kandidatëve të tij për deputet jashtë afatit zyrtar të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mungojnë emra si Bujar Nishani, Florian Mima dhe Valentina Duka. Deri pas mesnatë, Partia Demokratike u përfshin nga tensionet e brendshme për listat e kandidatëve për deputet, të cilat ashtu si edhe 4 vite më parë u dorëzuan në KQZ jashtë afatit zyrtar. Demokratët kanë shfaqur një përqasje tjetër nga Partia Socialiste pasi në krye të listave kanë vënë figurat kryesore politike. Ndër emrat që nuk janë përfshirë në listën e Partisë Demokratike janë Bujar Nishani, Florian Mima dhe Valentina Duka. Në zgjedhjet e 4 viteve më parë, Partia Demokratike ka marrë 28.81% të votave e përkthyer në 43 mandate deputetësh. Në listën e Tiranës në vitin 2017, Basha arriti të marrë vetëm 11 mandate. Basha e ka renditur veten i pari në kryeqytet, ndërsa për ish-kryeministin Sali Berisha është rezervuar vendi i 5 në listë.
Ish deputetja Oriola Pampuri e listuar e para në zgjedhjet e vitit 2017 në listën e demokratëve për kryeqytetin, është vendosur në vendin e 15, duke e lënë vendin e parë Jorida Tabakut. Kras Bashës dhe Tabakut në 11 të parët janë renditur në kryeqytet, në vendin e 3 Alfred Rushaj, pasuar nga Albana Vokshi, Sali Berisha, Gronsheja e Fatmir Mediu. Shkodra i dha demokratëve 5 deputet në vitin 2017 me në krye Romeo Gurakuqin. Gurakuqi është zëvendësuar në vendin e parë me Helidion Bushatin. Izmira Ulqinaku nga vendi i dytë në listën e Shkodrës është zbritur në vendin e 9. Më poshtë se 4 vite, më parë është renditur nga partia edhe Bashkë Spahia. Jashtë listë ka mbetur ish krye bashkiaku Shkodran Lorenz Luka. Në Lezhi Bari ishte 4 vite më para Aldo Bumçi, ish vendosur në Tiranë dhe i zëvendësuar nga Mark Marku, ndërsa Lindita Metalijaj është në vend të tretë, e zëvendësuar nga Agron Gjekmarkaj. Në Durrës vetëm Edi Paloka dhe Oert Bylykbashi janë ndër 4 emrat e parë të listës, pasi në dy vendet e tjera janë Agron Duka dhe Merita Bakiu. Në Elbasan, përpara 4 viteve, kryesonin listën Edmond Spau, Endri Hasa dhe Luciana Boçi, ndërsa tani janë zëvendësuar me kandidatët Gazmet Bardhi, Flutur Aaçka dhe Lefter Gostenja. Në Fierë në vitin 2017 kryesonte listën e demokratëve Enkeleda Libejaj, i pasuar nga Gens Polo, Mysy Murizi dhe Luan Baçi. Tashmë Polo dhe Murizi janë zëvendësuar nga Aralda Bano dhe Sajmir Koreshi. Në Korçë Valentina Duka është zëvendësuar me Edmond Spaun, ndërsa Sorina Koti dhe Bledion Albati janë prurit e reja të Bashës, krahas rikonfirmimit të Ervin Salianit. Në Gjirokastër demokratët kanë rikonfirmuar të parin në listë ish kryetarin Tritan Sheu, i vetmi kandidat për deputet nga demokratët që doli fitues nga ky qark në vitin 2017. Listën e Bashës për Vlorën e kryeson Bujar Leska, i cili ka zëvendësuar Agron Shejajin e zhvendosur në Tiranë. E dyta rendite Dina Zhupa, e pasuar nga Fation Veizaj dhe Arber Agalliu. Një në 4 persona që testohet rezulton i infektuar me COVID-19, sipas epidemiologut Erdan Simaku, ka filluar të ketë një rënje të lehtë të prekurve, ndërkohë që mbizotrojnë moshat e reja. Bilanci viktimave nga COVID-19 në vendin ton vijon të jetë i rënduar, edhe pse për epidemiologët shifrat kanë filluar të zbresin. Për sa i përket numrit rasteve dhe incidencës dyjavore, trendi paraqitet i qëndrueshëm, bile me një prirje të lehtë në rënje. Po ulet gjithnjëherë më tepër mosha e të prekurve dhe mbizotron mosha 55-64 vjeç, ndjeku nga grup mosha 45-54 vjeç dhe grup mosha tjetër 35-44 vjeç. Mosha më aktive ka përqindjen më të madhe të infektuarve. Mosha mesatare e rasteve të konfirmuara gjatë javës së fundit ishte 50 vjeç. Po sa i përket rasteve të moshat pediatrike ose edhe të fëmijët 9-18 vjeç, si është situata? Ka një rënje të incidencës në këto grup mosha, pra nuk paraqet problematik kjo grup mosh. Dhe nga monitorimi çdo javë i rasteve, nuk vëret bile një trend i lehtë në rënje. Sipas epidemiologut Artan Simaku, qytetarët duhet të bëjnë kujdes dhe të respektojnë masat, sepse pandemia do të vijojë edhe për disa muaj, pavarësisht se ka nisur procesi i vaksinimit. Këto masat janë harruar, qoftë nga popullata, qoftë nga bizneset. Dhe kemi theksuar disa herë që thelbi i menaxhimit të epidemisë është respektimi i masave, sepse sëmundja nuk ka kaluar. Do bashkëtojmë edhe shumë muaj të tjerë me sëmundjen. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, 1 në 4 persona që testohet rezulton i infektuar me SARS-CoV-2. Për një viti që është identifikuar rasti i parë me koronavirus në vendin tonë, janë konfirmuar pozitiv për COVID-19 114.000 persona. E rënduar paraqitet situata në spitalin COVID në Durrës, ku sipas të dhënave ka vetëm 8 shtretër të lirë, ndërsa të infektuar ka dhe disa fëmijë që janë të shtruar në pediatri. Gjendja paraqitet më e stabilizuar në Shkodër. Mbetet i lartë numri i shtrimeve në pavionin COVID në spitalin e Durrësit. Sipas bluzave të bardha në këtë qytet, nën kujdes mjekësor janë 62 pacientë, ndërsa kapaciteti në këtë repart është 70 shtretër. Veç këtyre pacientëve, mësuesit të infektuar me koronavirus ka edhe në pediatrinë e qytetit, ku disa fëmijë rezultojnë pozitiv. Që për 15 shkurti, datë në të cilën u hapën pavionet e COVID, në spitalin e Durrësit kanë humbur jetën 4 pacientë si pasojë e koronavirusit. Ndërsa viktima me fundit është një i moshuar, i cili pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve nuk mundi të mbijetojë.
Që nga fillimi i pandemisë së COVID-19 në Durrës kanë humbur jetën 180 persona, ndërsa raste aktive janë mbi 1700 qytetarë. Ndryshe paraqitet situata në Shkodër. Gjendja është e stabilizuar në repartin COVID, ndonse numri i shtrimeve është në rritje. Sipas mjekëve në pavion po trajtohen 26 pacientë, nga të cilët 13 janë në reanimacion. Në dispozicion të këtij spitali janë vënë disa reparte, si ai neurologjisë, infektivit dhe reanimacionit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë në qytetin e Shkodrës janë mbi 1300 raste aktive me COVID-19. Brukseli vendosi që të shtojë edhe 11 milion euro për financat shqiptare në mënyrë që të përshpejtohet procesi i vaksinimit për para sezonit turistik. BE planifikon gjithashtu të japë Shqipërisë edhe 90 milion euro nga totali prej 180 milionve për rimëkëmbjen ekonomike. Bashkimi Evropian do të sigurojë një grant për 11 milion euro për Shqipërinë për ta ndihmuar këtë shtet ballkanik që të blejë një sasi tjetër të vaksinave kundër koronavirusit, si dhe pajisje për vijimin e procesit të vaksinimit. Shqipëria duhet të marrë deri në fund të muajit mars grupin e parë të vaksinave anti-Covid të sponsorizuara nga Bashkimi Evropian përmes mekanizmit COVAX. Procesi i vaksinimit kundër koronavirusit edhe në vendin tonë ashtu si dhe në shumicën e shteteve të varfra të globit po bëhet me ritme të kandalta për shkak të mungesës së sasive të vaksinave. Deri tani Shqipëria ka siguruar vetëm 32.000 doza të Pfizer, të pamjaftueshme për të mbuluar të gjithë personelin mjekësor në vend dhe kategorinë të moshuarve mbi 80 vjeç. Qeveria Rama ka siguruar dy kontrata, një me Pfizer dhe një me COVAX për 1.6 milion vaksina në total. COVAX deri tani nuk ka sjell në vendin tonë asnjë vaksinë, pavarësisht parapagimit në shumën 3.9 milion dollar që ka bërë Shqipëria. Në muajin mars dhe prill priten mbi 30.000 doza të Pfizer si dhe sasia e parë nga marrëveshja me COVAX, me rreth 14.400 doza. Deri tani janë kryer rreth 20.000 vaksinime në personelin mjekësor dhe tek të moshuarit veçanërisht në azile. Në një vit të pandemisë janë infektuar mbi 110.000 qytetarë, 35.000 vijojnë të jenë të sëmurë aktiv, ndërsa kanë humbur jetën më shumë se 1.900 persona. COVAX ka në plan që të dorësojë rreth 2 miliard doza vaksinash në rang global deri në fund të vitit, por duhen 2 doza për një person, dhe procesi është më i dërlikuar. Bashkimi Evropian planifikon gjithashtu të japë Shqipërisë edhe gjysmën e paketës financiare prej 180 milion eurosh, me normë indikative të interesit rreth 0.5%. Kjo shumë është dakorduar në një prill, ndërsa gjysma e dytë prej 90 milion eurosh duhet të merret deri në verë, e kushtësuar për herë të parë me ecurinë e reformave në vend. Ky grant jepet si pjesë e një pakete në total prej 3 miliardë eurosh, të rënë dakord mes Bashkimit Evropian dhe shteteve të tjera të rajonit, të përfshirë në programin e zgjerimit dhe fshinjësisë. Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të përfitojnë nga 100 milion euro. Ndër shtetet e Ballkanit Perëndimor shumën më të madhe përfiton Bosnia e Hercegovina me 250 milion euro, ndërsa Mali do të marrë 60 milion euro. Vaksina Sputnik do të prodhohet edhe në Itali së shpejti. Kjo është marrëveshja e parë europiane e arritur deri më tani. Prodhimi do të zhvillohet nga një firmë italo-sicerane që ndodhet afër Milanos dhe deri në fund të këtij viti do të prodhojë 10 milion vaksina. Firma italiano-zviceriane Aden Pharma and BioNTech ka nënshkruar një marrëveshje strategjike për të prodhuar vaksinën ruse Sputnik 5 në Itali. Marrëveshja me fondin sovran të pasurisë ruse, RDIF, është marrëveshja e parë evropiane e prodhimit për vaksinën. Sipas Politico, ky vendim vjen pas aprovimit nga rregullatorët e brendshëm italian, si dhe pas zotimit të kryeministrit italian Mario Draghi për të përshpejtuar fushatën e vaksinimit. Kompania do të jetë në gjendje të fillojë prodhimin në Korrik dhe do të prodhojë 10 milion doza deri në fund të vitit. Prodhimi do të zhvillohet në një vend afër Milanos në Lombardi. Agjencia Europiane e Barnave ka deklaruar për herë të parë se do të marrë në rishikim vaksinën ruse Sputnik 5. Regulatori Evropian i Barnave ka argumentuar se Sputnik 5 prodhon antitrupa dhe qeliza imune që parandalojnë koronavirusin dhe mund të ndihmojnë në mbrojtjen e njerëzve dhe parandalimin e infektimit të tyre me COVID-19. Hungaria dhe Slovakia kanë filluar të marrin dozat e vaksinës pa pritur miratimin e EMA-s. Fondi rus ka deklaruar se marrëveshja rezultoi nga një seri takimesh që ajo organizoi duke filluar në muajin tetor të vitit të kaluar, pasi kërkonte të gjente një partner për të prodhuar dozat e vaksinës ruse. Sipas gazetës Il Messaggero, ministri italian i shëndetësisë Roberto Speranza ka thënë se ai nuk është kundër prodhimit të Sputnik, për shkak se merr edhe rekomandimin e EMA-s. Vaksina ruse ka marrë një vëmendje shumë të madhe kohët e fundit. Revista shkencore Lancet e konsideron këtë vaksinë si ndër më të mirat deri më tani për nga mënyra se si është krijuar.
Mutacionet që po pëson koronavirusi e bëjnë gjithnjë e më të rrezikshëm. Shkencëtarët amerikanë sugjerojnë vaksinimin sa më të shpejtë në mënyrë që të ulen infeksionet, pasi devi i virusit po bëhet çdo ditë më rezistent edhe ndaj vaksinave. Varianti britanik dhe ai afrikano-jugor mundin antitrupat. Si rrjedhoi, edhe vaksinat mund të jenë më pak efikase në rastin e këtyre dy mutacioneve. Ky është konkluzioni një studimi të realizuar nga Columbia University dhe i publikuar në revistën shkencore prestigjioze Nature. Sipas virologut me famë botërore David Ho, që udhëhoqi punën kërkimore, virusi SARS-CoV-2 dhe mutacionet që po pëson mund të tregohen më kokforse terapitë dhe vaksinat, shenjestra e të cilave është pikrisht proteina spike. Për këtë kërkuesit sugjerojnë se në këtë fazë është nevojshme të veprohet me shpejtësi, veçanërisht për procesin e vaksinimit. Megjithatë, sipas analizave, rezulton se varianti anglez është më i dobët dhe përballë antitrupave tek pacientët që janë shëruar apo edhe tek të vaksinuarit nuk përbën rrezik të madh duke u mposhtur nga ta. Ndërsa, varianti afrikano-jugor është 10 herë më rezistent ndaj antitrupave monoklonal dhe ndaj vaksinës. Në kërkim, nuk është marrë në shqyrtim varianti brazilian, por kërkuesit thonë se duke qenë se është shumë i përafërt me atë afrikano-jugor, ndoshta kanë të njëjtën sjellje dhe rezistencë. Policia e Tiranës ka vënë në pranga një mjek të Institutit të Higjienës, i cili ishte shpallur në kërkim pak muaj më parë. Blut kanë vënë në pranga 66 vjeçare Nikonika, i cili akuzohet për korrupsion. Ndalimi i tij u bë pasi emri doli në skenë gjatë operacionit Librezat, ku u godit një rast i organizuar i korrupsionit, falsifikimit të dokumenteve dhe shpërdorimit të detyrës dhe u vënë në pranga 13 mjek. Sipas dosjes së SPAK, Nika ushtronte kontrollet të subjekteve tregtare në lidhje me masat anti-Covid, si dhe përmes përfitimeve materiale shmangte vendosjen e gjobave që lidheshin me respektimin e masave për pandeminë. Ai dyshohet se ushtronte ndikim tek personat e tjerë dhe falsifikonin dokumente ku nuk ishin konstatuar shkelje. Gjithashtu, si rezultati përgjimeve të kryera më herët nga SPAK, a i ka ndërhyre dhe në kryerjen e taponëve jashtë radha i luan të rolin e sekserit, ku persona që kishin nevojë urgjente për të bërë testin, për motive të ndryshme, si nevojë dokumentacioni, ni ka ndërhyrë dhe të mjekët kundrejt një shume të caktuar parash. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e Enkelit Hoxhës për zëvendësim të masës së sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpi. Gjyqtarja e Krujës kërkoi lirinë për arsye familjare. Gjyqtarja e Krujës Enkeleda Hoxha do vazhdoj të qëndroj në qeli, pasi gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën për zëvendësim të masës së sigurisë. Hoxha kërkoi mas siguri arrest në shtëpi për shkak të problemeve familjare. Burime thamë për Klan News se gjatë zhvillimit të seancës, avokati gjyqtares ka paraqitur si provë një dokument që vërteton se vajza e mitur Enkeleda Hoxhës nuk ka shkuar në shkollë që në momentin që është arrestuar e ëma. Po ashtu është përkeqësuar gjendja shëndetësore djalit që është autik. Mbrojtja i ka kërkuar gjyqtares Etle Vadeta që të përcaktohet një ekspert për të përcaktuar përkeqësimin e gjendjes shëndetësore të djalit të gjyqtares. Por të gjitha kërkesat e paraqitura nga mbrojtja janë rrëzuar nga gjyqtarja Deda. Gjykata e posaçme ka kërkuar që të paraqiten të gjitha provat nga ana e mbrojtjes në mënyrë që të bëhet zëvendësimi i masës së sigurisë. Enkeleda Hoxha u prangos më 11 shkurt në sallën e gjyqit në Krujë me urdhër të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ajo akuzohet së bashku me 9 persona të tjerë për korrupsion. Sipas dosjes së SPAK, gjyqtarja Hoxha në bashkëpunim me avokatin Aldo Tabaku dhe sekretarin e gjykatës së Krujës Manuela Mallakuqi merrin para për të liruar nga burgu persona të dënuar. Pavarësisht pandemisë, eksportet e prodhimeve të mysdheqes kanë qenë në nivele të larta. Perimet kërkohen më shumë nga vendet e rajonit, ndërsa problem për eksportuesit ka qenë sasia e pakët e prodhimit. Pandemia e COVID-19 nuk e ka cënuar punën në pikat e grumbullimit në Lushnjë. Eksportuesit thonë se kërkesa për eksport ka qenë e lartë pavarësisht situatës së shkaktuar nga përhapja e virusit. Më shumë do thosha që ka ndikuar klima këtë vit se sa pandemia, përderisa kërkesa vazhdon të jetë në rritje. Sem se një lloj, faqe, nuk është se ka ndikuar shumë. Sallata jeshile është prodhimi që kërkohet më shumë. Kemi filluar eksportet që nga janari, deri tani nuk ka ndaluar. Sasia e lakrës sallatës është shtuar,
Kemi punuar një deri në dy kamiona në ditë. Lakra e sallatës është kërkuar më shumë në këtë periudhë. Edhe lakra e dimrit domethënë, apo? Pastaj janë lule lakrat që ka pas kërkesë, por nuk ka pas sasi. Perimet e myzeqes eksportojnë kryesisht në vendet e rajonit dhe ato të lindjes së kontinentit. Shtetet që e kërkojnë më shumë është Moldavia, Ukraina, ka hyrë Kroacia për momentin, Bosnia, po fillon lule shtrydhja, është shumë e kërkuar. Vetëm një pikë grumbullimi tregton 40 ton prodhim në ditë, ndërsa në Lushnjë janë 35 pika të tilla, nga të cilat vetëm 10 prej tyre punojnë me kapacitet të plotë. Ndërsa shumë njerëz vuajnë për të ngrënë, pjesa tjetër e botës shpërdoron miliona ton ushqime. Sipas një studimi të bërë nga Kombet e Bashkuara, rezulton se vetëm familjet hedhin në mbeturina më shumë se 11% të ushqimit të prodhuar. Synimi është kjo sasi të përgjysmohet brenda vitit 2030. 920 milion ton ushqime shpërdorohen çdo vit në planetin ton dhe përfundojnë në koshin e mbeturinave. Në fjalë të tjera, 17% e ushqimit botëror në vitin 2019 u hodh poshtë në kushtet kur ishte ende i konsumueshëm. Dhe në të njëjtën kohë, në vitin 2019 në tokë, 619 milion persona vuajtën urinë. Këto janë statistikat e programit mbi ushqimin dhe ekonominë i Kombeve të Bashkuara. Anketimi është kryer në 54 vende që janë pjesë e OKB-s dhe janë vëzhguar sasi të ushqimit në shtëpi, në restorant, të zinxhirit të prodhimit dhe shpërndarjes ushqimore. Dhe rezulton se shpërdorimi më i madh verifikohet në familje, pavarësisht të ardhurave. Nga kuzhinat e konsumatorëve përfundojnë në mbeturina 11% e sasisë totale të ushqimit, në shërbimet e restoranteve 5%, ndërsa në shitjen e detaj vetëm 2%. Sipas statistikave të Kombeve të Bashkuara, për çdo banor të tokës mesatarisht konsumohen 121 kg ushqim në vit, nga të cilat 74 në shtëpi. Vendet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara janë zotuar që të përgjysmohet sasia e ushqimit të shpërdoruar brenda vitit 2030, objektiv ky i nënshkruar në Agenda 2030, por OKB nga shqetësimi se jemi ende shumë larg arritjes së objektivave. Shkurtimi i sasisë së shpërdoruar shërben edhe për luftën ndaj keq ushqyerjes, por pasojat ndjehen edhe në mjedis. Për llogaritet që rreth 10% e gazrave serë në atmosferë mbërrin nga prodhimi i ushqimit, përfshirë këtu kultivimin, përpunimin dhe transportin. Muaji mars do të ketë më të paqëndrueshëm, dita e mërkurë dhe enjtë do të jenë të ftohta me disa gradë nën zero, ndërkohë që në zonat malore do të ketë rreshje bore. Dita mërkurë do të sjellë ulje të ndjeshme të temperaturave me disa gradë, madje termometri do të shënojë vlera negative. Nga mëngjesi i ditës së mërkurë ku presim që vlerat minimale të zbresin në minus 2 apo minus 3 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi nesër parashikohet jo më shumë se 13 gradë Celsius. Dita e njëjtë, duke qenë se na sjell kthjellime, do të kemi sërish të rënje të temperaturave gjatë mëngjesit ku vlerat minimale zbresin edhe në minus 5. Nuk do të mungojnë as rrëbeshje të afatshkurtra të shiut dhe dëbor kryesisht në zonat malore. Do të kemi fuqizim të vranësirave fillimisht në zonat veriore, veriperëndimore, duke na sjell rrëbeshje shiu afatshkurtra dhe më pas këto rrëbeshje gjatë natës dhe gjatë paradites së ditës së mërkurë do të përfshijnë gjithë territorin shqiptar. Në zonat veriore, verilindore dhe zonat malore juglindore presim që të kemi shfaqje të rreshjeve të dëborës. Sipas MeteoAlp, fundjava do të jetë me vlera tipike të muajit mars. Gjatë fundjavës termometri të ngjitet sërish në vlerën 18 gradë Celsius. Meteorologët sqarojnë se marsi është muaji i surprizave sa i përket ndryshimeve të shpeshta të motit, edhe pse pranverë do të ketë ditë të ftohta tipike të dimrit. Ish udhëheqësi të Katalonjës, Puigdemont, ju hoq imuniteti parlamentar dhe tani ai rrezikon të ekstradohet nga Belgjika në Spanjë, ku pritet të gjykohet për kryengritje dhe shpërdorim të fondeve publike. Ai ishte figura kryesore e referendumit për pavarësi që u mbajt në Katalonjë në vitin 2017. Parlamenti Europian votoi proheqjes së imunitetit të ish guvernatorit të Katalonjës, Carle Puigdemont dhe dy politikanëve të tjerë separatist. Ky vendim u hap rrugën autoritetave gjyqësore të Spanjës për të proceduar penalisht ish guvernatorin për mbajtjen e një referendumit palishëm për pavarësi në vitin 2017, si edhe të kërkojnë ekstradimin e tij nga Belgjika. Madridi synon të riaktivizojë urdhër arrestin europian dhe ta ekstradojë Puigdemontin për ta gjykuar atë për kryengritje dhe shpërdorim të fondeve publike.
Akuzat ngjashme janë ngritur edhe ndaj dy separatistëve të tjerë, ish-ministrit katalan të shëndetësisë Antoni Comin dhe ish-ministres së arsimit Clara Ponsati. Megjithatë, ekstradimi është në duart e sistemit belg të drejtësisë, ndërsa Spanja e ka referuar çështjen në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë. Qeveria spanjolle mirëpriti votimin në Parlamentin Evropian me pretendimin se çështja e Katalonjës duhet të zgjidhet brenda Spanjës. Vota e eurodeputetëve dërgon një mesazh të qartë se problemet e Katalonjës zgjidhen brenda Spanjës dhe jo në Europë, tha ministrja e jashtme Arancha González Laya përmes një deklarate të shkurtër. Ajo shtoi se qeveria spanjolle është e hapur për dialog dhe negociata. 9 shudheqës katalanas janë dënuar nga gjukata spanjole me 9 deri në 13 vjet burg, Puigdemont, Comín dhe Ponsati duhet ishin pjese të njëtit proces gjyqësor, por largimi tyre nga vendi e bërit pamundur dënimin. Për të rindezur motorët e ekonomisë, ndryshe nga vendet e tjera në botë, Tajlanda ka vendosur që vizitorët ta kryen karantinën 2 javore në jaht. Qeveria shpreson që të grumbulloj 58 milion dollar të ardhura nga turizmi i jahteve. Vizitorët në Tajland tani mund të kalojnë karantinën e tyre të detyrueshme 2 javore të koronavirusit në një jaht. Qeveria shpreson që iniciativa e re do të sjellë 1.8 miliard baht, ose 58 milion dollar të ardhura nga turizmi i jahteve. Masa ka për qëllim ringjalljen e industrisë së turizmit, e cila është goditur rënd nga pandemia. Në janar, vendi njoftoi një skem për të lejuar vizitorët të kalonin karantinën e tyre në një kurs golfi. Kumbi Aziz Juglindore mbështetet shumë tek turistët, por i ndaloi ata vitin e kaluar për të kufizuar për hapjen e virusit. Programi i karantinës së jahteve do të lejojë vizitorët me një test negativ të koronavirusit të kalojnë kohën e tyre në bordin e një jahti ose një anije të vogël lundrimi në Phuket. Pandemia pa numrin e turistëve në destinacionin më popullor turistik, duke rënë nga 40.000 në 50.000 në ditë. Për provën e parë të karantinës do të marrin pjesë 100 jahte. Udhëtarëve do të kërkohet të mbajnë një rrip dore që monitoron shenjat vitale, përfshirë temperaturën dhe presionin e gjakut, si dhe gjurmimin e vendodhjes së përdoruesit përmes GPS-it. Pajisja mund të transmetojë gjithashtu informacione dhe në detë, brenda një rreze prej 10 kilometrash. Ministri i Turizmit të Tajlandës ka deklaruar se do të propozojë një plan për të huajt, për të bërë karantinë në zonat e njohura turistike, duke përfshirë vend pushimet në plazh. Plani i karantinës së hotelit pritet të fillojë në prill ose në maj, në provincat e njohura përfshirë Phuket, Krabi dhe Chiang Mai. Nga pasqyrat magjike në pallatin e Versailles, shtëpitë e modës Dior dhe Schiaparelli sollën një pranë surreale për javën e modës në Paris. Bllokimi nga pandemia e koronavirusit nuk i ka penguar stilistët e modës të sillin diçka ndryshe për publikun. Java e modës në Paris është paraqitur më spektakolare se kur edhe kur sfilohet në një shtëpi të zbrazët. Në vend të paradës së tyre të zakonshme, Dior u paraqit ndryshe. Modelet kanë sfiluar në sallën e pasqyrave të pallatit të Versailles për një audiencë që kryesisht e kanë ndjekur sfilatën nga smartphone-ët e tyre. Salla e zbrazët ishte përgjigja e Dior për sfidën se si mund të transformohet një shfaqje që në të vërtetë nuk është një event i mirëfillt. Që kur bllokimi nga pandemia e koronavirusit ndaloi eventet me publik, stilistja Maria Grazia Chiuri e shfrytëzoi rastin për të lëvizur në një vend që nuk mund të kishte organizuar një shfaqje fizike të largët, por mund të përdorej si një set filmik. Që nga Alice dhe pasqyra e saj deri tek Njerka e Borbardës, prallat janë plot me pasqyra. Ashtu si në prallë edhe në jetë, pasqyrat kanë të bëjnë me iluzionin dhe pasigurinë, po ai sa me bukurinë apo të vërtetë. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Ne më faleminderit që na ndoqët.